وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Gjinia femërore si gjini më e dobët, shpeshherë ishte në mëshirën e asaj mashkullore, si në kohë paqeje ashtu edhe në kohë lufte. Njohim pak civilizime nga ato më të hershme deri në kohën e sotme, ku gratë trajtoheshin në mënyra të mëshirshme dhe të butë. Nga parahistoria, gratë keq trajtoheshin në mënyra të ndryshme, e më të njohura ishin keq trajtimi seksual dhe ai fizik. Ndryshimet në sjelljen ndaj femrave nuk janë parë as në civilizimet më të zhvilluara siç janë ato egjiptase, deri tek ajo greke e vjetër ku thuhet se për herë të parë u përhapën idetë e demokracisë moderne. Aty gratë nuk kishin të drejtë pronësinë e as të drejtë vote. Ato ishin drejt për drejt të varura prej mëshirës së burrave të tyre. Deri në shekullin e 19, në Anglinë e asaj kohe, gratë nuk patën të drejtën për të pasur pronën e tyre. Krahas Anglisë, edhe shumë vende të tjera evropiane kishin të njëjtën mënyrë trajtimi ndaj gjinisë femërore. Në të kundërtën të këtyre diskriminimeve femërore, në shekullin e 7, profeti Muhammed, paqja qoftë për të, i dha gjinisë femërore të drejtën e tyre të pronës dhe të drejta të shumta, që në atë kohë ishin revolucionare dhe tregonin për ngritjen e civilizimit islam. Kjo u bë shembull për të gjitha qytetrimet dhe idetë filozofike që erdhën pas tij deri në ditët e sotme, që nuk do të ishte e njëjtë pa atë që u dërgua si mëshirë për mbar njerëzimin. Transmetohet nga Ahmedi se i dërguari i Allahut Muhamedi alayhis salam ka thënë: ai që ka 3 vajza apo 3 motra, 2 vajza apo 2 motra, i frikësohet Allahut në edukimin dhe kujdesin për to dhe shpreh mirësinë ndaj tyre, i tilli do të hyjë në xhenet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavate dhe shumë selame më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shiques të nderuar, po takohemi sërish me emisionin ton të radhës, në vazhden e emisioneve tona ku po flasim për mëshirën dhe madhështinë e Muhammedit alayhis salam. Në të gjitha emisionet e kaluara jemi mundu që të shpërfaqim aspekte nga mëshira e Muhammedit alayhis salam. Emisioni radhës ka të bëjë me mëshirën e Muhammedit alayhis salam për gjininë femërore në përgjithësi. Cila ishte mëshira dhe kujdesi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam karshi gjinisë femërore. Gjinia femërore, kjo gjini e ndjeshme, kjo gjini e pafuqishme, e që edhe gjatë historisë në të kaluarën, po për fat të keq edhe në kohën e tashme, ka padrejtësi dhe shkelje e abuzime që i bëhen kësaj gjinie padrejtësisht. Kur jemi tek aspekti i mëshirës pejgamberit alayhis salam për gjininë femërore, është shumë më rëndësi të theksohet qëndrimi i vërtet i islamit dhe cila është në të vërtet pozita e gruas në islam, nga se edhe në këtë aspekt ekzistojnë shumë paragjykime, shpifje, trillime që padrejtësisht i mvishen islamit dhe madje edhe akuza, e që në esencë islami nuk ka të bëjë asgjë me këto shpifje dhe akuza në aspektin e të drejtave të gjinisë femërore, nga se islami me parimet dhe principet e tij, të cilat burojnë nga Kurani famlart dhe nga hadithet e pejgamberit alayhis salam, e kanë ngritur po as lart pozitën e gruas dhe të gjitha të drejtat e gruas i kanë ngulur me ngulm dhe i kanë përforcuar fuqishëm që të mos provoj askush as ndonjëherë të abuzoj me të drejtat e gjinisë femërore. Andaj, një prej sulmeve dhe prej atakeve
që në kohën tonë prej qarqeve të caktuara i bëhet Islamit dhe muslimanëve është edhe ky aspekt, andaj ne jo rastisht kemi zgjedhur këtë aspektin e mëshirës pejgamberit alayhis salam për gjininë femërore. Është interesant që në fillim, para se të fillojmë të përmendim aspektet e mëshirës pejgamberit alayhis salam për gjininë femërore, është shumë e rëndësishme të përmendi një përfundim të një studiuese në studimin e saj për temën e doktoraturës, të cilën studim e ka bërë për rolin e gruas në ndryshimet shoqërore që e kanë përcjellë shoqërinë njerëzore ndër shekuj, thot gjithnjë është e njohur shprehja dhe është i njohur mendimi se pas çdo burri të fuqishëm qëndron një gru e fuqishme. Pas çdo burri të fuqishëm e të suksesshëm mshifet një grua e suksesshme. Thot mirë, po në studimin tim, në hulumtimin tim, nuk kam gjetë një gjë të tillë praktikisht. Të gjithë ata emra që i njeh shoqëria njerëzore, gjithë ata personalitete dhe ato autoritete që janë të njohura në histori, nuk kemi pa, thot kjo studiuese, se pas tyre qëndron gruaja, andaj është për të habitur, se si në ndryshimet e mëdha të shoqërisë njerëzore, nuk i është dhënë ndonjë hapësirë e madhe gjinisë femërore përkundër potencialit që kjo gjini e ka, nga se këtë potencial i ka dhuru Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Para se të përmendi dhe të filloj konkretisht me ilustrime praktike të shpërfaqi këto aspekte të mëshirës së pejgamberit alayhis salam për gjininë femërore, dëshiroj të ndalem edhe pak tek një çështje që ka të bëjë me botkuptimet dhe qëndrimet e të tjerëve, jo të muslimanëve, të tjerëve për gjininë femërore. Kemi filozofi dhe qëndrime të ndryshme gjatë historisë sa i përket gjinisë femërore. Kemi filozofi të atill që disa njerëz kanë menduar se duke u largu dhe duke e braktisë gjininë femërore, njeriu ka mundësi të ngritet në pjedestalet më të larta të shenjtërisë. Dhe është interesante këtë shkollë dhe këtë ideologji i pari i cili e ka themelu është Buda. Pastaj kjo shkollë vazhdon edhe gjerë në ditët e sodit të pasohet, nga se Buda ka ardhur deri në përfundim të gabuar, sigurisht, se që të arrijë gradën e lartë tek Zoti nga aspekti i devotshmërisë dhe adhurimit, duhet të largohet prej gjinisë femërore. Një mendim të këtill, po pak më ndryshe, e kanë edhe pasuesit e Isës, apo pasuesit e Krishtit tek krishterët, ku edhe ata duke u nisur nga aspekti që të arrihet sa më fuqishëm devotshmëria, duhet të largohemi prej gjinisë femërore, edhe ata janë largu dhe ka dalë në pah dhe në shprehje murgëria. Pastaj Sokrati, një prej filozofëve të njohur, edhe ai ishte i hamendur se a ja vlen njeriu të martohet gjatë jetës në këtë botë apo të ngelet i pa martuar, dhe në fund Sokrati thot, pavarësisht njeriu a vendos me zgjedh opsionin e martesës apo jo të martesës, në cilin do opsion ai do të mbetet i penduar për qëndrimin që e ka marrë. Ky, domethënë, ishte mendimi i Sokratit. Pastaj filozofi i njohur kinez Konfucio, po ashtu edhe ai, do të thotë, në konfuzion dhe i hamendur, nuk e din se njeriu a duhet të martohet. Pastaj nëse vim dhe i kalojmë shekujt, vim në historinë më të re, e shohim se Napoleon Bonaparte, kur e ka marrë pushtetin e tij në Francë, i ka qortu dhe është çuditur dhe nuk është pajtuar me respektin në atë botë që e ka gëzu gruaja në shoqërinë franceze dhe ka kërkuar që të mos vazhdohet me të njëjtin avaz. Domethënë, unë përmenda disa prej shembujve për më tregu se në faza dhe momente të caktuara të shoqërisë, cili ka qenë botkuptimi dhe qëndrimi
i njerëzve dhe shkollave të ndryshme sa i përket qëndrimit karshi gjinisë femrore. Këto qëndrime dhe këto mendime nuk kanë të bëjnë vetëm me individet, mirë po këto qëndrime i shohim edhe të reflektuara tek institucionet e ndryshme dhe për fat të keq. Për shembull, po sjeli 2-3 shembuj sa për ilustrim. Kongresi i kishave në shekullin e 5 bin deri në një përfundim shumë të çuditshëm sa i përket gjinisë femrore dhe për fat të keq ata sjellin një vendim se femra nuk duhet të hyjnë në kish, nga se për një moment kanë diskutuar dhe kanë pas polemika të mëdha, femra a është vetëm trup pa shpirt apo është trup me shpirt, mirë po shpirti i saj është djallëzor. Nga kjo polemikë dhe nga kjo filozofi e tyre e çorroditur kanë bërë përjashtim vetëm shpirtin e nanës së Krishtit Mërjemes alayhis salam. Dhe kanë thonë asnjë femër nuk shpëton prej shpirtit djallëzor i cili përfundimin e ka në ferr. Përjashtim nga kjo filozofi e çorroditur e kongreseve të kishave që vinë dhe dalin fuqishëm në shekullin e 5 kanë bërë përjashtim vetëm shpirtin e nanës së Isës Mërjemes alayhis salam. Po ashtu të përmendim një shembull tjetër që ka të bëjë me institucionet e caktuara, fjala vjen parlamenti anglez në kohën e mbretit Henrit të 18 ka marrë një vendim të çuditshëm ku i ndalohet femrës ta lexojë Biblën. I ndalohet femrës ta lexojë Biblën nga se femna është e papërshtatshme që të lexon Biblën, kështu kanë marrë vendim, ndërsa në një vendim tjetër është marrë e drejta femrës që të hyjnë në kish. Ndërsa më lejoni të përmendi për fillim vetëm një shembull që dëshiroj të bëj një komparacion, një krahasim mes këtyre vendimeve dhe qëndrimeve të çuditshme dhe mes qëndrimit të Islamit. Kopja origjinale e Kur'anit pas vdekjes pejgamberit alayhis salam ka mbetur në kujdesin e Hafsas radhiyallahu anha, e cila ka qenë njëra nga bashkëshortet e pejgamberit dhe e cila ka qenë vajza e Omerit radhiyallahu anhu, dhe kopja e Kur'anit ka mbet që të ruhet dhe të kujdeset për të Hafsaja. Do të thonë të bëjmë një krahasim mes qëndrimeve që i dëgjum më herët se nuk i lejohet femrës të lexon Biblën apo nuk i lejohet asaj të hynë në kish, dhe mes qëndrimit të Islamit, kopja origjinale e Kur'anit ka mbetur në kujdesin që të ruhet prej Hafsas radhiyallahu anha. Shqyqyës të ndëruar, kur e shqyqojmë jetën dhe biografinë e pejgamberit alayhis salam, mësojmë se femrës i është dhënë hapësirë, i janë dhënë të drejtat. Zaten, vetë pejgamberi alayhis salam ishte ai i cili i ka dhënë hapësirë gjinisë femrore dhe është ai vetë personalisht i cili është marrë me problemet, madje është marrë edhe me problemet e grave që ato kanë pas shqetësime të caktuara gjatë jetës së tyre. Ishte pejgamberi alayhis salam i cili përgjithmonë e liroi femrën nga robëria. Ishte pejgamberi alayhis salatu wassalam me qëndrimin e tij që një herë përgjithmonë e liroi femrën prej mentaliteteve të çorroditura e primitive, gjithnjë duke shpërfaqur të drejtat e tyre. Tani dëshiroj të sjelli disa shembuj në mesin e qindra shembujve që ne do të kemi mundësi praktikisht të e shohim qëndrimin e pejgamberit alayhis salam, po në fakt të e shohim aspektin e mëshirës të pejgamberit alayhis salam për gjininë femrore dhe me çfarë kujdesi dhe ndjeshmërie Rasulullahi alayhis salam gjente kohë, madje u jepte hapësirën grave që kishin probleme dhe pejgamberi alayhis salam merrte përsipër që shqetësimet e tyre ti zgjedh. Rasti i parë, shembulli i parë është shembulli i një gruaje
e cila ankohet për burrin e saj, dhe kjo gru ishte Gjemilja, ishte bia e Abdullah ibn Abi Selulit. Ibn Abi Seluli ishte kreu i munafikave, ishte koka e munafikave, lideri i të gjitha të këqijave. Mirë po vajza e tij Gjemilja ishte besimtare dhe muslimane, e cila ishte e martuar për Thabit ibn Hassan. Thabiti ishte një njeri që pejgamberi a.s. e donte shumë dhe kishte një pozitë të veçantë tek pejgamberi dhe tek muslimanët. Ishte, nëse kam drejt me thënë, nëse kam drejt me i përdor termet e kohës tonë moderne, ishte pothuajse zëdhënës i pejgamberit a.s. Thabiti ishte orator dhe ishte shumë i shkath në poezi. Dhe sa herë e kanë ofendu dhe e kanë fy pejgamberin a.s. i dhujtarët e të pafet, Thabiti u a ka kthy atyre i dhujtarëve, me njëherë ka duke reagu me poezi dhe duke reagu me një reagim shumë të lartë, nga se ka qenë orator dhe elokuenca e tij dhe shkathësia e tij në oratori dhe në poezi ka qenë e veçantë, andaj edhe pejgamberi a.s. e ka zgjedh si zëdhënës të tij. Dhe tani ky rast neve na çet para një situate të komplikuar, nga se Gjemilja ishte gruaja e Thabitit dhe një ditë herët në mëngjes, pasi kishte falur pejgamberi a.s. namazin e sabahut, ajo doli prej xhamis dhe shkoi e u afrua pranë shtëpisë pejgamberit a.s. duke e pritur pejgamberin a.s. Dhe kur pejgamberi doli prej xhamis dhe u afrua tek shtëpia e tij, e pa se pranë shtëpisë së tij ishte Gjemilja, dhe pejgamberi a.s. i tha, Gjemilja, ju jeni? Ajo tha, po i dërguari i Allahut. Tha, urdhro, çfarë ke? Gjemilja tha, o i dërguari i Allahut, kam ardhur për burrin tim Thabitin. Pejgamberi a.s. tha, ç'është me burrin tënd? Tha, o i dërguari i Allahut, unë nuk kam asnjë vërejtje në moralin e burrit tim, në sjelljen e tij, e as në fenë e tij, mirë po, o i dërguari i Allahut, unë nuk e dua dhe nuk po gjej vullnet dhe dëshirë më që ta vazhdoj jetën bashkëshortore. Kam ardhur te ti, po kërkoj që të divorcohem nga ai. Pejgamberi a.s. u çudit nga kjo kërkesë dhe nga ky qëndrim i çuditshëm i Gjemilës, e cila nuk kishte vërejtje konkrete, mirë po nuk e dashuronte dhe nuk kishte vullnet dhe gatishmëri për me e vazhdu jetën bashkëshortore. Pejgamberi a.s. kërkonte sqarim dhe pejgamberi a.s. kërkonte arsye më të fuqishme që ta shiqan këtë shqetësim të kësaj gruaje të mirë. Pejgamberi a.s. tha, po a ka ndonjë gjë tjetër që ti nuk je i kënaqur me të? Do të thonë, tani kjo po kërkon prej pejgamberit që të divorcohet nga burri i saj, në shiqimin e jashtëm nuk ka vërejtje, në sjelljen e tij, në edukatën e tij, në fenë e tij, mirë po nuk po e don dhe nuk është në gjendje me vazhdu jetën bashkëshortore. Tha, o i dërguari i Allahut, më lejo ta tregoj arsyen e vërtet direkt, më lejo të jem e hapur dhe e qartë. Tha, unë një ditë e kam shiqu burrin tim, prej dritares ishte me 4 burra. Burri im ishte më i pahishmi prej tyre. Pastaj burri im ishte, ka qenë Thabiti, ka qenë i zi. Tha, jo i dërguari i Allahut, nuk e du burrin tim dhe nuk jam në gjendje me vazhdu jetën bashkëshortore. Kur e pa pejgamberi a.s. se çështja është serioze dhe nuk ka mundësi dhe nuk ka hapësirë që të vazhdohet jeta bashkëshortore mes këtyre 2 personave dhe këtij çifti, pejgamberi a.s. atëherë i tha Gjemilës, a je e gatshme me e kthy kopshtin bashkën që e ke marrë në emër të dhuratës së martesës mehrit, me ja kthy burrit tënd? Tha, po ja Rasulullah, jam e vendosur dhe më një herë do t'ja kthej. Atëherë pejgamberi a.s. i tha, atëherë më lejo të flas me burrin tënd, dhe e thiri Thabitin dhe i tha,
ja tregoj arsyet dhe kërkoj që të ngrit duart prej saj edhe ta divorcon dhe t'i kthehet kopshti të cilin ja kishte dhuruar Thabiti Gjemiles në emër të mehrit, në emër të dhuratës së martesës, dhe kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kuptoi ndjenjat e kësaj gruaje dhe vendosi ta ndajë dhe ta divorcon Gjemilen prej burrit të saj. Është shumë interesante, shiques të nderuar, të e analizojmë edhe një fakt. Pse kjo gruë erdhi tek pejgamberi alayhis salam dhe nuk ju drejtu paraprakisht familjes saj, nga se ajo e dinte se sigurisht se në familjen e saj ndoshta nuk do të pajtoheshin me kërkesën dhe qëndrimin e saj. Mirë po, ajo ishte e bindur se është një njeri i cili gjithsesi do ta dëgjoj shqetësimin e saj. Është një njeri i cili do ta merr parasysh qëndrimin dhe problemin e saj. E ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj pikrisht ajo e trokiti derën e Muhammedit alayhis salam që shqetësimin e saj të e adresoj tek Rasulullahi alayhis salam, dhe pejgamberi alayhis salam pikrisht e qetësoi atë duke marrë vendimin e duhur në gjithmonë në relacion karshi dy çifteve, karshi këtyre dy njerëzve, që çdo njeri prej tyre të jetë i lumtur në jetën e tyre. Ne do të ndalemi këtu të bëjmë një pushim të shkurtër e më pas do të kthehemi me shembuj të tjerë që do të na ndihmojnë që ne edhe më shumë të kuptojmë aspektet e mëshirës pejgamberit alayhis salam për gjininë femërore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shiques të nderuar, po kthehemi në pjesën e dytë të emisionit ton. Jemi duke folur sonte për aspektet e mëshirës pejgamberit alayhis salam për gjininë femërore. Në fillim të emisionit përmendëm disa gjëra. Më leni të bëj një përsëritje të shpejtë me qëllim që ndoshta dikush do të inkuadrohet në pjesën e dytë të emisionit dhe të ketë mundësinë të dinë se çfarë kemi folur në pjesën e parë të emisionit. Që në fillim kemi përmendur se është më rëndësi shumë të madhe që ta shfaqim pozitën e femrës në Islam dhe nëpërmjet kësaj ne largojmë dyshimet, akuzat e padrejta që i etiketohen Islamit karshi të drejtave të gjinisë femërore. Pastaj përmendem mendime dhe filozofi të ndryshme ndër shekuj për qëndrimin e tyre sa i përket gjinisë femërore. Pastaj këto qëndrime të qoroditura nuk ishin vetëm qëndrime të individëve, mirë po sjellëm edhe shembuj nga institucionet e ndryshme që e kanë trajtuar në mënyrë jo të drejtë dhe jo dinjitoze gjininë femërore. Më pas fillom të përmendim aspektet islame për gjininë femërore dhe respektivisht aspektet e mëshirës pejgamberit alayhis salam për gjininë femërore. E përmendëm shembullin e asaj gruaje Gjemilja, e cila nuk ishte e kënaqur me burrin e saj dhe kërkoi që të divorcohet nga burri i saj dhe ashtu pejgamberi alayhis salam veproi. Shembulli i dytë është shembulli i një gruaje tjetër e cila e ka pasur emrin Khansa bint Hutham, e cila ka qenë e bija e Huthamit. Khansaja ka ardhur te pejgamberi alayhis salam mu anku për babën e saj. Dhe për çfarë u anku për babën e saj? Ka ardhur te pejgamberi alayhis salam dhe i ka thonë: "Ja Rasulullah, o i dërguari i Allahut, babai im ka vendosur të më marton mua për një njeri, për një burr, të cilin unë nuk e dua, e as nuk e njoh, e as që e ka marrë pëlqimin tim." Dhe e shqetësuar me Khansaja, ka ardhur me trokit derën e pejgamberit alayhis salam, nga se e ka ditë se pejgamberi alayhis salam është i mëshirshëm, është i kujdesshëm dhe është para së gjithash i drejtë. Andaj shqetësimin e saj e ka adresuar te pejgamberi alayhis salam. Dhe kur pejgamberi alayhis salam e konfirmoi rastin dhe kuptoi se
me të vërtet baba i Hansas ka vepruar në këtë formë të padrejt, atëherë pejgamberi alayhis salam vendos me ndërhyrje në këtë çështje dhe e prish këtë martesë duke mos pranu asnjë kundërshtim. Domethënë pa kompromis. Pejgamberi alayhis salam vendos me prish këtë martesë pa kompromis, vetëm që të mos i bëhet padrejt kësaj gruaje, në këtë rast vajzës së Khuthamit. Shembulli i tretë është shembulli i një gruaje e cila ka qenë e martuar dhe ka ardhur te pejgamberi alayhis salam të ankohet për burrin e saj, mirë po për një çështje tjetër. Fjala është për Hindi e bija Utbes, e cila ka qenë një gru autoritative, ka qenë prej grave më autoritative në Mekë, e cila ka qenë gruaja e Ebu Sufjanit, dhe Ebu Sufjani ka qenë njëri prej liderëve të Mekës. Hindi vjen te pejgamberi alayhis salam dhe ankohet për burrin e saj, nga se burri i saj ishte shumë koprac. Dhe i thot pejgamberit alayhis salam: "Ja Rasulullah, burri im Ebu Sufjani është aq koprac sa që nuk shpenzon për mu dhe fëmijët e mi për gjërat që ne kemi nevojë. O i dërguari i Allahut, a më lejohet mua që unë pa dijen e burrit tim të marr nga pasuria e tij për nevojat që kam unë për veten time dhe për nevojat që kanë fëmijët e mi?" Atëherë pejgamberi alayhis salam kur e kuptoi se ku qenë ka problemi, pejgamberi alayhis salam i dha të drejt gruas që të merr pa dijen e burrit saj nga pasuria e burrit për aq sa ka nevojë për shërbimet dhe nevojat e saj dhe të fëmijëve të saj. Do të thotë, edhe Hindi ka ardhur dhe e ka trokit derën e pejgamberit alayhis salam, duke e ditë se gjithsesi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do t'i dal në ndihmë dhe do ta përkrah dhe do ta ndihmon çdo grua që të arrin tek e drejta e saj. Shembulli i radhës është shembulli i një gruaje tjetër, nga se ne po flasim për aspektet e mëshirës pejgamberit alayhis salam për gjinin femrore. Fjala është për një grua e cila ka pas emrin Kulthum, e cila burri i saj ka qenë idhujtar, ndërsa kjo ka qenë muslimane. Dhe kjo grua muslimane dhe besimtare provokon një situatë të re shumë interesante për pejgamberin dhe vetë shtetin islam. Ne nga historia islame e kemi të njohur një ngjarje, një ndodhi që quhet marrëveshja e Hudejbijes. Marrëveshja e Hudejbijes ka qenë një marrëveshje paqësore që e ka lidh këtë marrëveshje pejgamberi alayhis salam me muslimanët, me idhujtarët e Mekës, që për 10 vitet e ardhshme të mos ketë luftë dhe të ketë paqe mes tyre, dhe janë pajtuar rreth 5 pikave. Dhe njëra prej 5 pikave të marrëveshjes ka qenë që nëse ndonjë banor i Mekës dëshiron me ardhë në Medinë apo ik prej Mekës në Medinë si musliman, pejgamberi është i detyruar me e kthy në Mekë. Ndërsa nëse një besimtar dhe një musliman prej Medinës dëshiron të kthehet në Mekë, banorët e Mekës nuk janë të detyruar me e kthy atë prapa në Medinë. Në shoqim të parë, kjo pikë e kësaj marrëveshje ka qenë jo e favorshme për muslimanët dhe ka pas edhe reagime, mirë po pejgamberi alayhis salam me autoritetin e tij, me vizionin e tij, me largpangësinë e tij, ka dalë në përfundim se marrëveshjen që ka bëu pejgamberi alayhis salam ka qenë në favor të muslimanëve. Dhe pikërisht kjo pikë e marrëveshjes së Hudejbijes shkilet dhe pejgamberi alayhis salam e shkel marrëveshjen vetëm për fatin dhe të drejtën e kësaj gruaje. Kulthumi, si një muslimane dhe një besimtare vërtet, nuk mund të qëndroj në Mekë, në mesin e të pafeve, në mesin e idhujtarve, në mesin e pabesimtarve, dhe vendos me lëshu Mekën dhe me ikë në Medinë. Dhe tani kjo gru, me këtë veprim të saj, provokon një situatë e re, që provokon shkeljen dhe prishjen e marrëveshjes. Nga se sipas marrëveshjes, pejgamberi ka vit me kthy këtë gru, mos me pranu në Medinë. Mirë po pejgamberi bën përjashtim, nga se kështu e inspiron dhe mëson Allahu xhalla wala
dhe Allahu subhanahu wa taala e zbrit ajetin 10 prej kapitullit Mumtahina, ku Allahu dhul jalal thot: "Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffari." Nëse vjen njëna prej besimtarëve dhe e dini se ajo është besimtare, mos e ktheni prapa atë tek të pafet. Andaj pejgamberi alayhis salam thot, gjinia femrore nga kjo pikë e marrëveshjes bën përjashtim dhe e shkel pejgamberi alayhis salam marrëveshjen vetëm e vetëm që të mos abuzohet më pas me gruan, nga se gruaja është një krijesë e pafuqishme në këtë rast, dhe po ta kthente pejgamberi alayhis salam Kulthumin në Mekë, Allahu e din se çfarë kishte më ndodhur me të. Shembulli i radhës ku shihet aspekti i mëshirës pejgamberit alayhis salatu wassalam për gjininë femrore është shembulli i Hanit. Hani ka qenë në fakt motra e Aliut radiallahu anhu, dhe në fakt ka qenë hala e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Është interesant se kur çlirohet Mekkeja, pasi ndodh çlirimi i Mekës, Hani i merr 2 burra që kanë qenë kushërit burrit saj me i strehu, ata ishin ende të pafe. Hani ishte besimtare, muslimane, dhe pasi të çlirohet Mekkeja, 2 kushërit burrit saj që nuk ishin musliman, Hani vendos me i strehu në shtëpinë e saj. Kur dëgjon vllau i saj Aliu radiallahu anhu, vendos me shku dhe kërkon me hi me ngulm në shtëpinë e saj dhe me i marr ata 2 të pafe dhe me i zon rob. Dhe këtu tani fillon një grindje mes vllaut dhe motrës, dhe motra i kërkon vllaut Alis, thot: "Të lutem, kërkoj nga ti besë. Unë i kam marrë dhe i kam strehu në shtëpinë time, dhe kërkoj nga ti që me respektu këtë garancë dhe siguri që unë po ja ofroj kushërive të burrit tim." Dhe këtu fillon konflikti mes Hanit dhe Alis që ishin vëlla dhe motër. Dhe për një moment i thot motra vllaut: "Nuk të lejoj me hyrë në shtëpinë time, unë tani do të shkoj dhe këtë çështje do t'ja paraqes pejgamberit alayhis salam." Dhe kur vjen Hani tek pejgamberi alayhis salam dhe i tregon, thot: "Ja Rasulullah, kështu më ka ndodhur, i kam marrë 2 kushërit burrit tim, nuk janë musliman, i kam strehu në shtëpinë time, Aliu po kërkon me forcë me i marr ata dhe me i zon." Pejgamberi alayhis salam thot: "Masi ti i ke marrë dhe ju ke jep siguri dhe po kërkon besë për ta, edhe unë po ta ofroj besën dhe ata janë të sigurt." Allahu akbar. Shiqani, kjo grua nuk e ka ndi veten të qetë e as të sigurt as pran vllaut të saj. Mirë po qetësinë dhe sigurinë e saj e ka gjetë pikërisht tek mëshira e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila ka triumfu mbi vllaun e saj dhe ja ka arritur që ti ofron siguri këtyre 2 burrave fal besës dhe mundësisë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka japur këtyre 2 burrave. Tani dëshiroj të shiqoj një aspekt tjetër, gjithsesi prej aspekteve të mëshirës pejgamberit alayhis salam, që ka të bëj me atë se, sikur e thamë edhe në fillim të emisionit, është pejgamberi alayhis salam i cili e ka çliru prej robërisë gruan. Është pejgamberi alayhis salam i cili e ka liru gruan prej mentaliteteve të çoroditura që kanë qenë prezente në atë botë tek ajo shoqëri. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njëri kooperativ, ishte njëri bashkëpunëtor, ishte njëri i dobishëm në familjen e tij. Madje jo vetëm që ai personalisht ka qenë kooperativ dhe i dobishëm dhe produktiv në familjen e tij, me gratë e tij, mirë po pejgamberi alayhis salam edhe porosit, edhe inkurajon që bashkëpunimi dhe produktiviteti të jenë prezent tek çdo burr dhe tek çdo mashkull në familjen e tij. Thot pejgamberi alayhis salam: "Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Më i miri për juve është ai i cili është më i miri për familjen e tij, dhe unë jam më i miri për familjen time. Do të thotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
Këtë porosi, si kur na transmeton Aisha radiallahu anha, e ka bo dhe ka inkuraju, i ka nxit të gjithë burrat që ata të jenë të dobishëm, që ata të jenë produktiv, që ata të kooperojnë me familjen e tyre, respektivisht me gruan e tyre, me gruan e tij. Çdo burr duhet të bashkëpunoj me gruan e tij dhe me familjen e tij. Pastaj është pikërisht Aisha radiallahu anha, e cila thot se pejgamberi alayhis salam asnjëherë prej grave të tij nuk e ka rre asnjëherë. Kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Aisha radiallahu anha, duke tregu edhe më shumë bashkëpunimin dhe produktivitetin e pejgamberit alayhis salam, tregon se pejgamberi ishte shumë bashkëpunues në shtëpinë e tij, dhe kur ishte në shtëpi, pejgamberi madje merrej edhe me punë rreth shtëpisë. Kur e kanë pyetur Aisha radiallahu anha, çfarë ishte pejgamberi alayhis salam, si ishte pejgamberi në shtëpinë e tij dhe çfarë bënte, thot Aisha radiallahu anha, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi baytihi fi mihnati ahlihi, fa idha hadarat as-salatu kharaja ila as-salati qama ila as-salah. Thot pejgamberi kur ishte në shtëpi, gjindej pranë punëve të shtëpisë, i ofronte ndihmë familjes rreth nevojave të shtëpisë. Thot ndërsa kur vinte koha namazit, dilte nga shtëpia për me e fal namazin. Do të thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është marrë edhe me punët e shtëpisë. Jo vetëm kaq. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjente edhe kohë që të përkushtoi për familjen e tij. Kishte përkushtim, rezervonte kohë të caktuar për familjen e tij. Jo vetëm kaq, mirë po edhe gjente kohë edhe të dëfrehej me familjen e tij. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, nuk është gjuna, nuk është mëkat, dhe e kundërta, konsiderohet adhurim, konsiderohet ibadet kur njeriu dëfrehet me gruan e tij. Është i njohur hadithi pejgamberit alayhis salam, ku pejgamberi nuk pëlqen që pas namazit yacis njeriu të mbetet i zgjuar, përpos në 3 raste ka përjashtim: kur njeriu merret me dije, kur njeriu ka musafir dhe kur njeriu dëfrehet me gruan e tij. Në këto 3 raste nuk është gjuna dhe nuk është mëkat njeriu të qëndroj i zgjuar pas namazit yacis, nga se parimisht pejgamberi preferon që pas namazit e yacis njeriu të bie në gjumë me qëllim që të pushoj, me qëllim që të akumuloj forcë dhe energji dhe të jetë i përgatitur të zgjohet herët për ta falur namazin e sabahut para se të lind dielli. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me kujdesin e tij maksimal porosit që kur burri është në udhtim, pejgamberi alayhis salam porosit që të mos kthehen, kur kthehen natën, të mos kthehen pa paralajmërim dhe të mos vinë befasisht në shtëpi duke i gjetur gratë e pa përgatitura. Pejgamberi alayhis salam porosit që paraprakisht të lajmërohen ato dhe të mos befasohen dhe të mos zihen në gaflet. Kështu porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se gjinia femërore është gjysma e shoqërisë dhe pejgamberi alayhis salam tregon se gjinia femërore ka potencial shumë të madh, të jashtëzakonshëm. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, an-nisa'u shaqa'iqur rijal, gratë janë gjysma e burrave. Në atë kuptim, gratë janë hisetare dhe kanë hise në gjitha ato obligime që kanë edhe burrat. E kanë pothuajse të njëjtin potencial, me burrat. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithnjë ka qenë i kujdesshëm dhe nuk ka leju për asnjë moment që ato të ndihen të anashkaluara, të përbuzura apo Allahu na ruaj të diskriminuara. Më lejoni të përmendi edhe një shembull më vështor, i cili shembull gjithsesi se tregon një ndjeshmëri dhe një kujdes të jashtëzakonshëm të pejgamberit alayhis salam dhe
Ky shembull është edhe një shembull që tregon atë aspektin sentimental të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një rast e porosit Enesin radiallahu anhu, sikur se është transmetuesi i kësaj ngjarje, që të sillet but dhe me kujdes me gratë, ku thot rifqan bil qawarir, silluni me butësi me gratë, mirë po pejgamberi e përdor një cilësim shumë sentimental, silluni but dhe kujdes me kristalin. Këtë cilësim pejgamberi alayhis salam e ja bën gjinisë femërore, duke e pasur parasysh dhe duke marrë shembull gjithnjë natyrën e ndihshme të femrës, mu ashtu sikur është i ndihshëm natyra e kristalit. Më lejoni shiqus të nderuam të përmendi komplet këtë ngjarje dhe është mjaft interesante, të cilën ngjarje e transmeton Enesi radiallahu anhu. Tregon Enesi radiallahu anhu, thot ka qenë Aisha radiallahu anha apo ndonjëra prej grave të pejgamberit në një udhtim dhe kanë qenë hipur sipër devës. Pejgamberi alayhis salam e ka pas një djalosh shërbëtor, i cili e ka pas emrin Engjeshe, ka qenë djalosh, i cili ka qenë shërbëtor i pejgamberit alayhis salam dhe i cili ka qenë edhe si çobani i pejgamberit dhe është kujdes për devën e pejgamberit. Dhe për një moment, gjatë këtij udhëtimi, Engjeshe ka qenë duke u përkujdesur për devën mbi të cilën ka qenë hipur Aisha radiallahu anha, dhe ky Engjeshe ka pas një zë të bukur dhe ka fillu gjatë udhëtimit të këndoj me zërin e tij, dhe në këto momente pejgamberi alayhis salam ka thonë rifqan bil qawarir, kujdes me kristalin, që nën kupton me gratë. Kanë thonë ulemaja, pse pejgamberi alayhis salam ka thënë një gjë të tillë, nga se Engjeshe, ky djalosh i shërbëtori, kur ka filluar të këndon, atëherë deveja është një kafsh që kur ai i cili i prin devës këndon dhe ka zërin e mirë, atëherë deveja eksitohet dhe fillon me shpejtu dhe me hec me hapa të shpejt. Dhe pejgamberi është friguar se mos porzohet ajo gruaja e tij, cila ka qenë hipër saj dhe do të lëndohet, por ato ka thonë kujdes me butësi me kristalin, respektivisht me gratë, që të mos lëndohen as në kuptimin fizik, po ajo më e rëndësishmja të mos lëndohet as në kuptimin e ndjenjave. Sigurisht se kemi edhe shumë shembuj, andaj ne këtu do ta përfundojmë emisionin ton dhe me lejen e Allahut në emisionin e ardhshëm prapë do të vazhdojmë me pjesën e dytë, ku do të shpërfaqim dhe do të sjellim po ashtu shumë shembuj nga aspektet e mëshirës pejgamberit alayhis salam për gjininë femërore. Elusim Allahun dhul xhelal që të kemi dobi për këtyre gjërave të cilat po i dëgjojmë në këtë botë dhe në botën tjetër. Ju dëshirojmë çdo të mirë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أرسلناك إلا رحمة